Mirëmëngjesi, Agron, mirë se erdhën në studio. Mirësi, Gji. Kënaqësi? Kënaqësi, gjithësish. Jeni gati për nesër? Shumë gati. Asnjëherë s'keni qenë më gati. Asnjëherë s'keni qenë më gati. Nga Kurreshtja, vitin e kaluar, çka keni bërë në festival? Vitin e kaluar kemi pauzu. Keni pauzu, po jeni mbushë energji, keni marrë ide treja dhe jeni përgatitur edhe më shumë për edicionin e 14 që keni zhvendosur pikërisht mbahet pas një viti. Po, për ideja vitin e kaluar si gjithkohë nuk kemi ditë çka do të ndodhë me këtë pandemi edhe kemi marrë vendim me pauzu opcioni online i cili është popularizuar shumë në botë. Nuk ka qenë, nuk e kemi pa të arsyeshëm me zhvillu garën në atë formë, se opcioni online për mendimin tim edhe besoj që shumicës profesionistëve nuk ofron një kushte të konkurimit të barabartë, ose dikush i ngjizon në studio, dikush i ngjizon me telefon thjesht, dikush i ngjizon në piano të keqe, dikush i ngjizon me piano superiore. Edhe pse i ka disa të mira që mungesa viza, për shembull, udhëtimi e lehtëson, pjesëmarrjen, po megjithatë konkurimi, quhet konkurim kur kushtet janë të barabarta për pjesëmarrës. Definitivisht. Andaj si vjet, ndoshta edhe si vjet kishim pauzu, nëse kushtet ishin kon tilla. Po, fatmirësisht, kur fillum në planifikimet, pandemia filloj të zbute i këtu në Kosovë, dhe me thonë, rastet fillun me ronë, edhe për një herë dhe u zbutën edhe masat, dhe me thonë që në mënyrë të kënaqshme, neve na sigurojni këtë qëllimin tonë që me majtë garën që shkemi majtë gjithmonë, jo online. Por, do mos dëshmëresh se është dashur që të pësoj ndryshime, nuk do të jetë kjo garë si kurse viteve të tjera që ka qenë në ndërkomtare? Po, sigurisht se ne kur kemi fillu planifikimet, kemi mendu që ndryshimi kërësor të jetë përshka pandemise, përshka shumë arsyve tjera, që të jetë nacionale. Dhe me thonë, po këthemi traditës asaj që ka qenë deri para vitit 2012, ku është zgjedhë tradicionalisht pianisti i ri i vitit, dhe me thonë, flitët për grupë moshat për moshës 7 vjeqare ose ma heret, deri në moshat 18-19 vjetë, dhe me thonë që kjo është ajo periuda kohore vjeqare e moshës konkurentve, cilët kanë drejt me qenë pianist. Kategorit kanë metë pak a shumë gjajshme, është letësu pak kushtet e programit, se përshamë për kategorit B, C, D, E, kanë qenë të obligune përshamë disa pjesë caktune, po përshkak shumë faktorve, edhe trendet botërore kanë shku njajtë, dhe me thonë, i kanë liru, është leju free program, që i thonë, dhe me thonë, ne i kemi vazhdu qatë trendë. Do thotë, kategorit janë paka shumë të njëta, dhe si ndonë këto kategori, qësh mund e më bo pjese kategorive si pas moshës? Po, si pas vitit linjës. Faktikisht, ne kemi bo, kemi kriju shumë nën kategori, ose sub kategoris. Për shemë, kategoria A, që në moshat fillestare, kemi donë 3 ose 4 kategori, sepse ka pas vitet e kalune pak natësi, pse është dikosh me një kategori e dalimi është 2 vjeqarë, që është shumë i madhë për moshën fillestare, 2 vjeqarë. Ne kemi bo nën kategori të matë shpeshta në brenda kategorisë filestare, ndërsa për kategori C, D, E kanë me të njaj, dhe me thonë, janë është mosha ta që i 2 vjeqare që dalojnë konkurenti për konkurenti. Dhe thotë nuk ka një dalim shumë të madhë në atë moshë, si kurse për këta filestare që mundë me qenë 7 vjetë ose... Po, përshamë 7 vjetë, 9 vjetë, është dalimi pak ma i madhë. Po, 16, 17, nuk është një dalim shumë i madhë në kuptimin e performimit pianistik ose. Ka përfundua aplikimi me një qërshor dhe a ka pas numër të aplikuzve interesim, so a ka zgjukët vetë? Është interesante se na si vjetë nuk kena prit në ashta qatë shumë aplikant, edhe kemi marrë mbi 100 aplikime. Tash nuk e di sa do të vinë, po kemi marrë mbi 100 aplikime dhe besoj që do tjetë garë interesante si vjetë. Ka pas
kushte që duhet t'i plotësojmë para prakisht para se të marim pjesë? Jo, jo, vetëm ka qenë forma online që në kam plotësu bashkë me programin, informatat bazike. E them në atë kuptimi që është dashur të jenë në ndonjë shkollë të muzikës? Jo, realisht përshkak të barazis totale, nuk e kemi garat, nuk du me thonë me qenë formalisht pjesë një shkolle, du me thonë përveç shkolla publike, si zakonisht shumica konkurende vinë për shkolla publike, edhe shkollat private mujnë marim pjesë, po edhe ata që marim mësime private ose marim kurseve ndryshme, dhe me thonë, kategorizimin njajtë është bo jo si pas klasës ku është, po vetëm si pas vitit lindjes, dhe me thonë. Që është kriteri kryesor, edhe normal programi. Juria do t'a vlerësoj programin, po harojmë... E qëfar programi zakonisht kërkohet, ose me që ka vinë pianistë të rinë në festival? Po vinë zakonisht me program cilin e kam punu gjatë vitit, edhe cilin profesori të në, ose mësusi të në, me ndonë që është ma reprezentus për ta, du më thonë. Sigurisht se disa ullëzohën për profesorat vetë me marë pjesën garë, disa kanë që me provu, me sfidu vetë vetën në garë, dhe me thonë, mendoj që kjo garë është një, ta quaj një filter i pianistëve më të mirë, se është dëshmu kështu historikisht për kur ekzistën në gara, që shumica e atyën e pianistëve të ri që në shpallën fund garës, kam vazhdu muzikën dhe jënë të sukses shumë në jetën profesionale. Do të kemi shumë pianistë të rinë dhe të mirë që kanë dalë për kreshtë nga festivalin, dhe po flasim dër vite, përse është edicioni 14 dhe besojmë që... Ashtu nuk isha përmenë se gjithmonë në live harojmë dikën edhe... Ma mirë mësi përmenë, mësë mësi koha gronë. Me të hatëri dikujtë. E vërtet është. Qëka e kësha dashme përmenë si vjetë në jurim profesionale, është Herton Mikeli, pianist nga Shqipëria, udhëherë si garës pianisti i ri në Shqipëri. Kemi Shkelzim Baftjarin, është pianist shqiptar nga Macedonia, shumë i njoftër, respektum, dhe antari tret i juris është Gen Kumnova, një pianist nga Kosova. Dhe të të kemi pianistë të tre vendeve ndryshme, fakt pianistë, po ashtu antarë të jurisë nga tre vende të ndryshme shqiptuare nga... Ata e kanë barën matronë. Shumë. Po ndoshta është e vërtet që kanë shumë tronë, sepse besoj që ka dhe shumë konkurencë, shojmë gjithë do ditë pianistrinë e mëtrinë. Në fakt edhe këtu në emision të mëngjesit promovojmë kogja shpesh talent të tilë, edhe po besoj që kam i qenë do shtatë një garë më e fort, apo pretendotje të tilë? Besoj që po, besoj që po. Si dhe kjo koha e pandemisë i kanë dimu që edhe ma tepër me u fokusu nëse e kanë hobi ose dëshrojnë të kemë profesion pianon, i ka japë mundësi nëse e kanë pas një piano në shtëpe, me ushtru shumë a shumë dhe ndërshëta me u perfekcionu edhe ma tepër. Nuk jem atë që sigur për ato, po... Po tash ma se gëzunë dhe mundësia me u lidhë në internet, mundet besoj që mi marrë shumë këshila dhe për mes... Po kisha thonë që koha pandemisë ka ndiku që njërës me pas nevoj me dalë ma shumë koncerte, mu shpreje, me komuniku me njërës, dhe më thonë. Vetëm që ashtu mëj me spjegu të në këtë numër të aplikantëve si vjetë, se personalisht nuk e kom pritë. Një srik shkurëtër për këtë festival? Po, festivali ka fillu si vazhdimësi i takime të talentve. Takime të talentve është organizu tradicionalisht Mitrovic nga profesori i ideatori këtyne takime, ka qenë profesori Ndjer Fahri Beqiri, cilin për ndër ti gjithmonë gjdo vit ndohet një qmim Fahri Beqiri, cilin deri vonë a i vetë e ka zgjedh gjatë natës finale një pianistri që ja ka dhonë qmimin. Si vjetë fatë këtësisht a i sështë më meneve, po qmimi ti vazhden. Dhe ato takime kanë qenë ma shumë formale, dhe me thonë s'kanë pas karakter garus, por jënë ledhë muzikant për gjitha vendeve të Kosovës edhe kam performu me një vend, me një dit.
Mirë po pej vitit 2006 ka fillu gara, ka fillu të organizohet fond garës që pak mi diferencu çka qysh. Normal kjo ka vazhdu pej vitit 2012 është bë gara internacionale. Por si vjet, po kthehemi traditës së garës nacionale, domethënë. Për shkak të Covid. Për shkak të Covidit, po ndoshta edhe vazhdojmë këtë. Ndoshta edhe vazhdojmë këtë traditë. Po mendoj që personalisht, si jemi sigurt që vazhdojmë, po unë mendoj që duhet çdo vit të zgjedhet një pianist i ri nga Kosova se është motivim për ta që me vazhdu në talë, në qëse përzgjedhës për shamot që të vetë që je, do shta maj mirë në Kosovë, ajo sigurisht historia ka dëshmu që për pianista ka qenë motivim për me vazhdu të utje, me ushtru ma shumë dhe me vazhdu karierën profesionale. Po, për vitet e kalume, kemi pas ndonjë pianist nga ndonjë vend tjetër fituas? Po, kena pas. Për shamot, nga cilat vend e kanë qenë? Vitin e kalum ka qenë nga Shqipëria, para të viti së pëm kujtoj të aman. Dë më thunë, ka pas edhe fitus veneve ndryshme, po dhe nga Kosova. Por, me gjithat, gara, me ndoj që gjdo, përveç garës internacionale, gjdo vendut me pas garë nacionale. E vërtet është e domosdoshme. Mirë, i bisedum qmimet pak. Po, qmimi kryesor është pianist i ri, tradicionalisht festivali Dam e ka nda atë qmim me cilin fitusi ka performu një koncert tashëm me Filharmoninë e Kosovës, kuadër Dam festivalit. Mirë po, si vjetë nuk e dija do tjetë atë qmim, përshka se gjdo agend e Filharmonizve që ka ndryshu edhe Me gjithat, festivali Dam do të organizoj diçka për fitusin e qmimit parë, qmimit dytë, dhe është një vlerë monetare, cilën do të afitoj qmimit parë, dytë, tretë, po foli për qmimit absolute, cila do të marë në natën finale, që do të marë të dilën me 20, në ora 7. Në ora 7, pikrisht në aty dhe ku do të mbahen garë. Po. Në lokacionin e njëjtë. Do të kemi tre qmimi, vendi parë, vendi dytë dhe vendi tretë. Po, dhe do t'jetë qmimi Faribeqiri. Ta në një pres në emision, të katër, në pak të pesve. Qmimi Faribeqiri, vendi parë, dytë, tretë dhe juve. Fajmë dirit shumë, ishte e knajsi që ishit sot me njëve, të ndonim gjitha këto informacione për shikusit tonë, e ata prindrit të sletë, kanë fëmijët në qofë shkollë të pianos apo në ndonjë kurs dhe dëshirojnë të bëjnë pjesë, besoj që viti ashtë mund tjetë ideal për ta. Besoj, dhe, faleminderit për ftesën. Faleminderit, ishte kënaqësi agronom.